Memoriali për Nelson Mandela mblodhi njerëzit më të fuqishëm të botës dhe u konsiderua si më i madhi pas funeralit të Winston Churchill në 1965. Por përveç madhështisë së tij, në këtë memorial u shënuan edhe momente të veçanta mes liderëve botëror. Shtrëngimi i duarve ndërmjet dy armiqve historik, presidentit të Kubës Raul Castro dhe atij amerikan Barack Obama, u komentua në shkallë ndërkombëtare. Ky ishte shtrëngimi i dytë në 60 vitet e fundit pas takimit të ish-presidentit Bill Clinton dhe ish-diktatorit kubanez Fidel Castro në një mbledhje të Kombeve të Bashkuara 13 vjet më parë. Kongresmenja Ileana Roslehtinen tha se shtrëngimi i duarve të bënte për të vjell, pasi ai shtrëngoi dorën e një vrasësi dhe ato janë duar të lara në gjak, duar që firmosin urdhra për të burgosur mbështetësit e demokracisë në Kuba. I menjëhershëm ishte përgjigja e sekretarit të shtetit John Kerry që deklaroi se memoriali ishte për të nderuar Nelson Mandelën dhe të pranishëm, ishin lider nga e gjithë bota. Obama nuk mund të zgjidhte se kush do të merrte pjesë apo jo, ka thënë ai. Zëdhënësit e shtëpisë së bardhë thanë se shtrëngimi i duarve nuk ishte i paraplanifikuar, ndërsa qeveria kubaneze ka reaguar pozitivisht duke shpresuar se ai shtrëngim duash të jetë fundi i agresionit amerikan. Në memorial morën pjesë edhe ish gruaja e Mandelës Winnie Mandela dhe gruaja e tij e fundit Graca Machel, të cilat pas takimit të përzemërt u shprehën se ato i konsiderojnë njëra tjetrën motra, pasi kanë ngaluar dhe ndarë një pjesë të jetës së tyre me të ndjerin Nelson Mandelën. Fotot që bën xhirën e botës ishte edhe ajo e presidentit Obama, kryeministres daneze Helle Thorning-Schmidt dhe kryeministrit anglez David Cameron. Në fakt takimi mbërritjes ndërmjet presidentit amerikan dhe kryeministres daneze ishte mjaft i përzemërt. Biseda e tyre miqësore vazhdoi edhe gjatë ceremonisë së memorialit dhe zonja e parë Michelle Obama nuk u duke përfshir apo e lumtur për bisedën. Përkundrazi, pas kthimit të presidentit amerikan në vendin e tij, ajo ndron karrige duke i zënë vendin Barack Obamës dhe duke ndërprerë në mënyrë pothuajse diplomatike bisedën ndërmjet të dyve.